Me kishën e apostull Pavlit Shënasi dhe në kishën e Shëngjergjit është kremtuar ditën e sotme e diela e 7 e Lukajt. Këtë të diel besimtarët e krishterë ortodoks kujtojnë dy mrekullin ndaj dy personave të cilët vuajnë dhe kërkojnë ndihmën e Zotit Krisht në të njëjtin kohë. I pari është kryetari një sinagoge judaike, ai lutet për vajzën e tij e cila ishte e sëmurë për vdekje e më pas vdiq. Ndërsa personi i dytë ishte një grua që kishte 12 vjet që vuante nga gjak rrjedhja. Nga njëra anë kemi këmbgulljen e një babai për shëndetin e vajzës së tij dhe nga ana tjetër kemi veprimin e gruas e cila prek robën e Krishtit pa marrë leje prej tij. Kështu ndodh tek Perëndia në të njëjtën kohë i drejtohen një dy por mijëra dhe miliona kërkesa të cilat shoqërohen me padurim, dyshim, këmbgulje, nxitim, prirje për ta personalizuar Perëndin, dëshirën për të prekur objektet apo sendet e shenjta që kanë lidhje me të, aspirat për të siguruar shëndet të përjetshëm e të tjerë. Perëndia gjendet përballë kësaj morje kërkesash të njerëzve. Pasazhi i sotëm pikërisht këtë na tregon se ndërkohë që Zoti Jezu Krisht merret me gruan që kishte rrjedhë gjaku, ai nuk harron shqetësimin e babait për të bijën e cila ishte në prag të vdekjes. Zoti Jezu Krisht tregon dëmshuri për gruan që preku rrobat e tij dhe që tregoi besim. Kjo tregon se Perëndia dëgjon në çdo moment lutjet e njerëzve, sado i mall qoftë numri i tyre. Perëndia dëgjon me vëmendje, me durim dhe dashuri të gjithë ata që i luten dhe gjithë secili merr prej Perëndis atë që kërkon dhe si e kërkon. Perëndia nuk refuzon kërkesat e njerëzve dhe as pengon drejtimin e kërkesave ndaj tij. Kështu qoftë gruaja që kishte gjakderdhje, qoftë babai i vajzës së sëmurë dhe më pas të vdekur, kërkuan me besim. Prandaj gruaja u shërua dhe vajza u ngjall, sepse kishin besim. Besimtarët morën mesazhin se me besim të plot marrin hirësinë shëruese e shpëtimtare të Perëndisë.